ka qenë në data 18 nëndor e premte. Dhe me një polis Gjergje Gjorgji, patëmi një debat, kotë shë koti, du me thënë... Për çfarë konkretisht? Për çfarë më duke erdhën më tha mua ti i lirë, am shori grua shteme, e tha. E tha shumë, që ke këtë fjallë, si kur më ratë tërmalin bi koke. Unë ka 15 vjetë që një e me ty edhe... Dhe hajde të sqarojmë, i kam thënë, të vim në gruaja të sqarojmë, në qofë se ashtu ti muat me ekzekutosh. Duke vajtur aju me godit mund në sy, rash për dhe, dhe pasaj më futet edhe me shqelma. Në turim, ka thujer edhe undën, dhe syrin, akoma dhe sot, po bëjt 3 javë, dhe nuk e kam shikimin e duhur. A keni denoncuar? Po, po, bera denoncim, erdi ata të shëkebese, dhe prita thashe të zgjidhet kjo në një rrugë ligjore. Po e le akoma në rrugë ligjore, po e shos që aju personi vazhdojnë akoma punë, dhe pas si kam dalë nga spitali, pas 4-5 ditë, më ka erdo në shtëpi, dhe në qofë se nuk ma falë tinë, do të shikoj më ka bërë presion gruas dhe nusës të djalit. Po të shikoj në shkuptim, ju ka kërcënuar? Po, po, më ka kërcënuar. Atje kanë qenë dhe disa njërës që po thenin baktinë dhe tha ike se të derda zorët, i tha njëri nga ta kasapët. Do vish këtu të bësh presioni, tha, mori makinën dhe iku. A i vazhdon të jetë në detyrë? A i vazhdon akoma të jetë në detyrë. E keni pasur ndërryrje të tjera nga? Po, kanë erdhur ndërryrje të tjera, më kanë erdhur sa lek do, të të çojmë në Amerikë, të vesh sytëri. Unë nuk kam nevojë për lek. Ashtu, a i mi ignorovi mua në sytë të gjithme, më afrovi një shumë para. Personat e ti rreth e rrotull. Njeri 5, njeri 10, njeri më çovi në Amerikë, sytëri, më të mirë do të avemë. Ju nga syri nuk shikoni fare që ju ka dëmtuar? Nga syri shikoj gjysmë shikimi tani. Syri e kisha syrin më të mirë, gjysmë shikimi shikoj. Çfarë kërkoni tani? Unë kërkoj që të zgjidhet kjo gjë me drejtësi. Në qoftë se ashtu pasaj do ta zgjidh vetë unë familjisht. Si? Do arrim gjë në skandal, siç kanë arritur të tjerë. Do arrim në skandal me atë. Çfarë quhen në skandal? Në vrasje. Do arrim në vrasje me këtë person. Po pse? Pse lindi ky konflikt? Çfarë ka ndodhur midis jush dhe gruas? Ai është njëri i papërgjegjshëm. Ai është me të meta mendore, ai me hapje. Nuk e di do me thënë çfarë ka ai, në një xhelozia, në një çfarë ka, ai e di këtë punë. Na shpjegoni pa kur e keni takuar me gruan në kaq. Po ikmi për në Athinë. Un po ikja për në Athinë, kisha punën time. Në pavajtur në Kostur është një kantinë. Atje morëm nga një hamburger për të ngrënë. Vin gruaje këtia me një tjetër, nuk e një ma të vajzën tjetër. Edhe merë dy kafe, më fleti lirë qarben, mirë i thim, s'ti si e. Më thotë, i them unë të t'i paguaj unë, i ke të paguara këto kafet. Jo falim deri t'i lirë, më thotë, i kam të prishora, kjoj mua beqje. Ajo i ku në punën e saj, unë i ka në punën teme. Nuk e pash me. Këtë u bërë gjelos polici. Për këtë u bërë gjelos polici, kaqë. Dhe këtë një qoftë se, se kam dhe dëshmimtar, një qoftë se ka në një fjallë më tepër, nga cmuse ose ashtu, direkt të mbaj përgjegjësinë unë deri në 1.